Kjo është Suzana Burja, mësuesja e cila jetën ja ka kushtuar arsimit dhe lëndës së gjuhës së letërsisë shqipe. Me dëshirën për të çuar përpara rrugën e nisur nga nëna e saj, mësuese Zana, ashtu siç e thërrasin nxënësit, tregon për Vision Plus fillimin e këtij rrugëtimi për të bërë pjesë e arsimit. Rrugëtimin tim si mësuese e fillova në vitin 1981, që unë të futem në fushën e arsimit ka ndikuar mamaja ime, ajo ka qenë mësuese, një ndër mësuese që në Shkodër shumë veta e ka njohur sepse ka nxjerr shumë breza dhe ndikimi i saj më ka bërë të tillë. Gjithashtu ka qenë ndoshta në natyrën time që jo e kam dashur, po e kam dashuruar letërsinë dhe kam shkuar në degën e gjuhë letërsisë. Ndonse prej pak kohësh ka dalë në pension, mësuesja nuk harron momentet më të veçanta si mësimdhënëse në disa qytete të vendit. Ajo ndalet te koha e fëmijëve të ngujuar nga fenomeni i gjakmarrjes në Shkodër dhe në Malësi të Madhe. Eksperiencë kjo që i ka shërbyer për të njohur dhe për të prekur nga afër realitetin e atyre fëmijëve. Më takoi të trajnoja mësues që vinin nga zonat ku kishte gjakmarrje dhe prej tyre unë arrita të kuptoja shumë më tepër se sa ç'dija për këtë fenomen, por më ka qëllu të shoh fëmijë të tillë të ngujuar. Besoje që më dukeshin paten me sytë e mi, më dukeshin sikur sytë e ti e tyre nuk qishnin ma, a thuse nuk shihnin mirë as dritën e dillit, sepse ato nuk dalin as në borrin e shtëpisë. Ndërsa kur i afroheshe për me i pyt për mësimin ose për shkumje në shkollë, sigurisht që vetëm në atë moment kalonte në fytyrat e tyre një buzëqeshje, një dëshirë e cila shumë shpejt fikej. Mes rreshtave të shkruar në kartolinat e ruajtura, që shpesh i lexon për të kujtuar jo vetëm kohën në arsim, por edhe ish nxënësit e saj, mësuese Zana ju bën edhe një thirrje të rinjve që duan të jenë pjesë e mësimdhënies. Do thoja për mësuesit e ri, merreni si një detyrë të shenjtë. E kemi të gjithë detyrë që në shoqërinë tonë, duke fillu nga parashkollori dhe deri në universitet, ne mësuesit e kemi detyrë të lëjmë jo gjurmë, po të lëjmë gjurmë sa më të thella. Sa më i devotshëm mësuesi, sa më i përgatitur, sa më human dhe njerëzor të jetë, aq më mirë do të jetë shoqëria jonë. Kënaqësia më e madhe e mësuesve që kanë përfunduar misionin është të kur kontributi i tyre vlerësohet e kujtohet nga brezat që ata kanë nxjerrë nga bankat e shkollave.